Kështu jemi rikthyer në studio të nderuar teleshikues. Në këtë moment do flasim për sigurinë psikologjike në institucionet parashkollore në vend. E ftuar në studio në një lidhje Skype në këtë moment do të jetë zonja Eriz Dhama. Ajo është psikologe, po gjithashtu është edhe profesore. Zonja Dhama, mirëmëngjes, faleminderit prezencën në studio. Mirëmëngjes, kënaqësi për mua të jem. Uroj të jeni mirë, me shëndet dhe uroj që edhe karriera akademike, por edhe ajo familjare të jetë sa më shkëlqyese për gjatë viti. Shumë faleminderit. Atëre, zonja Dhamo, do doja të diskutonim së bashku për sigurinë psikologjike. Sa e rëndësishme është siguria psikologjike dhe në bazë të saj, çfarë është siguria psikologjike tek të miturit në sistemin dhe në institucionet parashkollore? Janë 2-3 pyetje bashkë, s'pari në fakt, para se të nisë me përgjigjen, lejoni t'ju uroj të paktën për vëmendësimin ndaj sistemit parashkollor, sidomos pas një ngjarje të rëndë ndodhur sfumi, e cila sigurisht te ka përcen gjithë tipet e sigurisë. Sigurisht që kur diskutojmë për sigurim psikologjike, në rase do t'i referojmë të pak në teorisë ose piramidës nevojave si pas Maslow, është nevoja bazë. Qka do thot? Është nevoja e rendit më tullë, në të cilën, pa garantimin e të cilës, individi nuk mund të siguroj nevojat e tira, si kundër është nevoja për shoqëri, nevoja për zhvillim, apo të këmë e lartë e fare, nevoja për vetë aktualizim. Një individi cili nuk ka të garantuar pikërisht këtë nevojë psikologjike, ose të siguri psikologjike, është i pa aftë të mësoj, është i pa aftë të zhvilloj aftësit sociale, dhe ose të përshtatshme sociale, dhe është i pa aftë të garantoj një zhvillim emocional. Ka që rëndësishme është ajo për të krijuar qytetarin e nesër. Dhe sigurisht, fillon sa më herët e mundshëm. Kur them që fillon sa më herët e mundshëm, i referohen foshnjime të grup moshës 6 deri në 9 muajsh. Në fakt, kjo pikërisht periudha në të cilën foshnjat arrin të zhvillojnë ndjenën e sigurisë dhe të besimit. Sigurisht, kjo ndjenjë sigurohet së pari nga ata të cilët i ofrojnë atyre kujdes dhe janë pikërisht prindrit dhe kujdestarët. Kujdestarët i referojmë këtu edukatorëve ose në qerve, sepse jemi ende në moshën e hershme. Kjo nuk do të thotë që nuk starton në të moshën e hershme dhe nuk zhvillohet më pas në moshat më të rritura, së kundër janë moshat parashkollore të cilit dhe ju i referohet. Në fakt, fillon që nga kjo periudhë për të përforcuar temi më pas me kujdestarët e kopshit ose me edukatorët. Fëmijët e sigurt janë aq të rëndësishëm sepse kanë të vetën mundësi, themi ne, për të krijuar lidhjet. Dhe lidhjet krijohen vetëm pasi është garantuar besueshmëria. Në mënyrë që ata të fitojnë siguri, pra besueshmëria përbën bazën solide të asaj se çfarë ndodh më tej, apo jo? Absolutisht, sepse ata nuk mund të eksplorojnë botën rreth rrotull tyre në kushtet e pasigurisë. Dhe në kushtet e pasigurisë, ne pretendojmë që fëmija të rritet dhe të zhvillohet, dhe sigurisht që rritet dhe zhvillimi i fëmijës, jo vetëm me garantimin e koncepteve, sepse në fillim fëmija nuk i ka konceptet, më pas në të moshi po klasin ma i sa po i ka krijuar konceptet, po që t'i kryoj sa më të shëndetshme të lloj konceptesh, dhe të aftësohet që t'i kryoj lidhje, të ketë besim të vetja, të marrëdhëniet e veta, të kërkesat që ka, të vetë plotësimi nevojave të mëpasshme, sigurisht i duhet kjo lloj sigurie. Në fakt, secili nga ne, jo vetëm fëmijët, nëse ndihet i dëmtuar apo i kërcënuar, i tensionuar apo i shqetësuar, sigurisht efekti kryesor do jetë pakënaqësia dhe do jetë mos zhvillimi normal i aktivitetit përditshëm. E dashur zonja Dhamo, kush janë tensionet kryesore sipas jush të fëmijëve në sistemin parashkollor? Le të flasim për çerdhet dhe për kopshtet. Unë kam vetë një vajzë vogël e cila ka kaluar nga çerdha në kopësht dhe shpeshherë shikoja tensione që lidheshin përgjithsisht me komunitetin social ku ajo jetonte për një pjesë të gjatë të ditës. Pra mua më duhet vija në punë herët dhe të largohesha vonë dhe ta merja vonë dhe natyrisht shikoja tensionet që kishte fëmia. Por kjo ndodhte në momentin që ajo kishte mundësi të artikulonte pak dhe nga pak.
Ndaj të them, se dhe parashkollori starton që shpejtë, nuk është vetëm 4-5, do më thënë, nëse i referojmë gjithë kopshit dhe fëmijët 3-veçar, nuk kanë njëtë karakteristika me fëmijët 5-veçar. Në rast, në si mund ta evidentoj një prind, një fëmijë të pasigur nga ana psikologjike, është ajo që ju thonë, ti, ju shqetësoni sepse fëmija shfaqet sa sjellje të reja, të çuditshme, të ndryshme. Po, ku t'i referojmë? I referojmë sjelljeve emocionale. Janë fëmijë të cilët lëndohen shpejt, themi ne. Nuk përfshihen në mënyrë aktive në marrëdhënie. Tentojnë të jenë asocial, themi ne. I kanë jo stabil marrëdhëniet me ju personalisht, nuk i ka të njëjta marrëdhëniet pas një kërcënimi. Edhe kërcënimi mund të jetë çfarë do llojshë. Kërcënimi mund të jetë një sjellje emocionale, edukatorëve apo e bashkëpunëtarëve të tjerë. Mund të jetë një vështirësi e pa kapërcyer suksesshëm, ose e pa asistuar për të kapërcyer një vështirësi apo një detyrë, mund të jetë një rrethan e pasqaruar për fëmijën, ndaj dhe ne themi që fëmijës duhet të ta informojmë sa më tepër, ta sqarojmë sa më tepër, sigurisht mund të jetë një situatë rreziku, në situatë e rrezikut e perceptuar, se nuk është domosdoshmëri prezenca e rrezikut. Zonja Dhame, situata e perceptuar me fëmijën. Sjelljet e tensionit kanë të bëjnë në dy plane, sipas asaj që un po shoh. Sjelljet që kanë të bëjnë me qëndrueshmërinë brenda komunitetit ose grupit, që ka të bëjë pikërisht me integrimin e fëmijëve dhe natyrisht për të bërë pjesë e një grupi, natyrisht kalon fazat e atij që quhet se si fillon një grupim, që është performanca në fillim, pastaj vjen stuhia, ku natyrisht këto janë pjesët e tensionit, por nga ana tjetër kemi sjellje të tensionuara për shkak edhe të sjelljeve të më të rriturve. Kjo ndoshta për shkak edhe të faktit që edukatorët marrin një rol, jo vetëm edukues, por edhe një rol udhëzues. Këtu fillon të ketë tensione, pra fillon kryengritja në pallat, ose në çerdhe, le të themi. Pra, ka të bëj, duhet të flasë më shumë... Se format ushtrimit të shtetit, po, lidhet detyrimisht, i rrituri në sytë e fëmijës është një pushtetar. Qartë, po. Sepse ai zotëron gjithë mjetet për cilat fëmija ka nevojë. Dhe forma ushtrimit të shtetit, pa diskutim, është burimi më i madh i tensionit. Fëmija ndihet i izoluar, i shqetësuar, në ndonjë rajë armiqësor. Kemi fëmijë sot të palumtur, fëmijë që nuk luajnë, janë fëmijë pesimistë, me shenja tensioni, me shenja agresiviteti, të cilat gjitha nga se vinë pikërisht nga kjo pasiguri në marrëdhënie, ose marrëdhënie ndërpersonale jo të shëndetshme. Fëmija ka nevojë për pranueshmëri, dhe sa më i pranueshëm që të jetë fëmija, sigurisht nga fëmijët e tjerë, dhe pa diskutim nga kujdestarët ose dhe nga ambientin në cilin operon, aq më e lartë do jetë siguria e tij psikologjike. Zonja, dhe kur themi sa më ju lutem, vazhdoni, ju lutem. Sa më i pranueshëm të jetë fëmija, i referohem faktit që fëmija duhet të jetë i mbështetur nga ana emocionale, përpos plotësimit kërkesave dhe nevojave fiziologjike. Ne mjaftohemi me plotësimin e kërkesave apo nevojave që fëmija ka dhe e mbarojmë aty detyrën dhe misionin tonë. Mbështetja emocionale është ajo e cila bën që këto nevoja të perceptohen shëndetshëm nga fëmija dhe fëmija të mund të zhvillohet në mënyrë më të mirëmbushme. Dhe kur themi që fëmija ka nevojë për mbështetje psikologjike, i referohemi faktit të diskutimit me fëmijës, të lojës me fëmijës, të çfarë do lloj moshe të ketë fëmia, të sjarimit, të informimit të fëmijës, të bisedave sa më të kuptueshme për të. Të marrjes së shembujve, të tregimit të prallave, të çfarë do lloj aktiviteti në të cilën fëmia percepton se ka një rol. Ndryshe të fëmijë nuk do të mund të jetë një qytetar. E dashur zonja Dhamo, siguria psikologjike lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë ose indirekte edhe me sigurinë fizike që kanë fëmijët tanë në sistemin parashkollor, në çerdhe, në kopshte publike ose jo publike qofshin ato? Në fakt, ne, gjithë bota sot ka kaluar terminologjinë e sigurisë fizike. E ka kaluar? Kurse që gjithë bota sot e ka kaluar këtë terminologjinë, sepse prindrit shqiptar janë vendosur standarde pa diskutueshme, edhe në përmjedise, edhe në përbanesa, sot industria e fëmijëve dhe i referohemi industrisë biznesit fëmijëve, në gjithë botën, nuk është më në zhvillimet e para 20 vjetësh, do më thënë kam baruar dhe zhvillimit dhe në këshu të mjeteve fizike në dispozicion të fëmive. Sigurisht që ambjentet e përbashkëta të fëmive se kundur janë ambjentet e argëtimit ose ambjentet e kujdeses,
kopshet për më shumë. Janë në gjithë botën, po tute ne ende ndoshta nuk kemi ndryshuar sa duhet, janë në gjithë botën në disa kushte të sigurisë maksimale, dhe kur fizike. Kushte fizike të sigurisë maksimale. Dhe kur diskutoj këtë, nuk diskutoj as cilësinë e lodrave që kanë në dispozicion, nuk diskutoj as cilësia e ushqimit, nuk diskutoj as cilësia e edukatorëve, apo edukimit e standardit, ofrimit edukimit në këto sisteme. Pa diskutim, ambienti fizik, mjetet në dispozicion, siguria e prizave ose e rrjeteve të ndryshme që i kanë në kohë, për shto janë pa diskutim të super kaluara në gjithë botën. Ka standarde sot mbi vendin në të cilën mund të hapet një kopësht, mbi sipërfaqen që duhet ketë një kopësht, mbi personelin për numër fëmijësh që duhet jetë në dispozicion në një kopësht, të cilat çfarë garantojnë, në vetvete garantojnë sigurinë fizike. Dhe pa diskutim është ajo që ju thoni. Në një mjedis pa një siguri fizike dhe pa plotësim të nevojave fiziologjike, ne nuk mund të diskutojmë dhe të flasim sot për siguri psikologjike. Zonja Dhamo, dëshiroj të përgjithsisht prindrit e ditëve të sotme, të rinjt prindrit e ditëve të sotme, e konsiderojnë shpesh herë kopshtin ose qerdhen një zgjedhje jo oportuniste, por një zgjedhje oportuniste për veten e tyre. Nga ana tjetër, shpesh herë ka një diskurs në opinionin publik, nëse qerdhet dhe kopshtet janë thjesht një parkim, pra ku ti çon fëmijën për ta parkuar dhe ndërkohë ti bën le të themi punën e përditshme dhe nga ana tjetër a janë kopshtet dhe çerdhet, domethënë për të siguruar edhe njëherë qytetarët, një vend, një institucion parashkollor, por i cili edukon brezat e ardhshëm? Në fakt misioni i kopshtit sot është pa diskutim edukimi përpara kujdesit. Dhe sigurisht që edukimi vjen përmes një kujdesit të mirë. Ndodh në fakt edhe fatkeqësia është që jo të gjithë prindrit kanë mundësi të aksesojnë kopshtet e një cilësie të mirë. Në fakt më duhet të bëj një falënderim për Bashkinë e Tiranës për ndryshimin që ka bërë në gjithë nisit e kujdesit për fëmijët, kopshtet e çerdhe bashk. Kam përshtypjen që kush është në Tiranë sot mund të preki pranë qendrës së tij të banimit një kopësht tërsisht të rikonstruktuar, dhe kur them tërsisht të rikonstruktuar, nuk i referohen vetëm mjediseve, për i referohen sigurisht edhe paketave të këndjeve. Unë kam vërej që kopësht dhe qerdet ka një ndryshim e zakonisht madhë, qoftë në, jo në sigurim fizike, por qoftë në infrastrukturë. Infrastrukturë absolutisht, kanë kushte shumë mira, më të mira në këtë rast. Kanë mjete në dispozicion që për të shëndetshme, mjete ekologjike dhe pa materiale dëmshme, kanë një dietë ushqimore të menduar, kanë programe edukimi gjithashtu të standardizuara, kështu që nëse do më duhet të them që fëmijët sot në kopshtin që janë, më duhet bëj diferenca ndërmjet kopshteve të ndryshme. Me këta nuk dua të them që ka kopshe private të cilat nuk i sigurojnë këto standarte, por nëse të më duhet të diskutojmë i standartin, standarti është një kosto ekstra për një kopësht. Që një kopësht të siguroj për ditë një ushqim të ri, një kopësht të siguroj mjete në dispozicion të fëmijëve, që një kopësht të siguroj disa edukatore dhe të paktën sot, për çdo grup në kopshin tonë në kemi një edukatore, një ndihmës edukatore edhe një punojse sanitare, do më thënë personel në asistim të fëmijëve, këto janë një kosto për një kopësht. Dhe një kopësht publik nuk është i prirur drejt fitimit, është i prirur drejt sigurisë edhe drejt edukimit. Ndërsa një kopësht privat, më duhet të them që është duke qenë i prirur drejt fitimit, sigurisht që do jetë i prirur edhe drejt minimizimit kostove. Dhe që të siguron këto standarde, do i duhet që të ketë një kosto të ulët. Po kam ndjen që nuk di të them për zgjedhjen e prindërve të cilët zgjedhin të çojnë fëmijën në një kopësht. Çfarë kriteresh ata kanë në konsiderat? Sigurisht që një kopësht duhet siguroj minimalisht të njëjtin mjedis të sigurt të cilën siguron dhe familja. Dhe fëmia duhet ta ndjej dhe ta perceptoj se mjedisi në të cilën ai ndodhet është i sigurt dhe i lirë nga çfarë do lloj dëmtimi dhe kërcënimi. Vetëm nëse fëmia e percepton
këtë lishmëri dhe të siguri të mjedisit, vetëm atëherë ai do të ketë të mundur të ketë siguruar sigurinë emocionale dhe të zhvillohet më pas pastaj në botën apo të eksplorojë më pas botën. Megjithatë, megjithatë zonja Dhamo, përgjithsisht kopshtet janë të mbingarkuara, apo flasim për sistemin publik, janë të mbingarkuara dhe në fakt nuk e di se sa shumë mund të punohet në kapacitetet të mbingarkesës. Kjo është ajo që un kam konstatuar në mënyrë të drejtë për drejtë, paktën në kopshte. Ndërsa situata në Çerdhe është pak më ndryshe, është një situatë më relaksuese ku ka më pak ka personel të shtuar dhe ka më pak frekuentim, le të themi, pra për një shërbim për njësi, le të themi. Kështu që gjithsesi, ajo që vlen të theksohet është fakti se sa e rëndësishme është puna e punonjësit social brenda në Çerdhe dhe në Kopësht. Edhe këtë unë se kam kuptuar asnjëherë si rol, me thënë drejtën. Në fakt, faleminderit që e solli në vëmendje. Për ju edhe absolutisht për gjithë tjerët të cilët ndeshen me konceptet të reja. Qartë. Është pikërisht ai individi i cili është aty për të ruajtur këtë mjedis. Okay. Dhe kur them është aty për të ruajtur këtë mjedis, është individi i cili sigurohet që një fëmijë i cili vjen në Kopësht, vjen nga një familje në cilën është trajtuar mirë. Dhe kuptohet trajtimi i mirë i një fëmije, një fëmijë i cili vjen i qetë, nuk vjen me sy të ose me shenja të dukshme të pagjumësisë apo të lodhjes, me shenja të dukshme të pakujdesit për veshje, domethënë me kushte jo higjiene ose me veshje jo dukshëm. Në jo në kushtet e higjienës, është individi i cili kur është aty në kohë shikon nëse fëmija është duke bashkëpunuar me fëmijët e tjerë, është duke realizuar detyrat në të cilat ose detyrat e grupit, te tavolina në cilën është ulur dhe po bën detyrat, është fëmijë i cili është i tërhequr apo nuk është i tërhequr, ditë komunikoj apo nuk ditë komunikoj, ka ndryshime në sjelljen apo në komunikimin e tij, dhe është individi i cili mundson që të gjithë rrjetet sociale dhe të jenë përgjeshme për fëmijën. Kështu që kur diskutojmë për një punonjë social në shkolla, në kopshë, në çfarë do lloj qendre të edukimit, un them që është shumë herë më i mirë pritur se sa një psikolog. Dhe më duhet ta bëj diferencën ndërmjet njëri dhe tjetrit, sepse është pikërisht punonjësi sociale i cili bën i pari diagnostifikimin social, psikosocial të kushteve të fëmijës. Dhe më pas ku shikojnë që kemi një disabilitet emocional, i cili ose një situatë emocionale, vështirësi zhvillimi ose të ekuilibrave të brendshëm të fëmijës, atëherë sigurisht që këshillon një seancë me psikologun. Qartë. Do të thotë, por nuk kemi gjithmonë dëmtime emocionale të fëmijës, ose më mirë, reflektohet dëmtimi emocional i fëmijës, por mund të ketë ardhur si pasojë e mos funksionimit të mjediseve apo të rrjeteve të tjera sociale. Zonja Dhamo, unë ju falenderoj zakonisht shumë për kohën e shkëlqyer dhe për mundësinë për të bashkëbiseduar së bashku, duke uruar që të ritakohemi dhe të rishikohemi edhe fizikisht në studio dhe duke uruar një ditë sa më të mbar. Ju falenderoj që folëm së bashku për sigurinë psikologjike në institucionet parashkollore. Është një vlerë e shtuar në fakt dhe duhet të folur gjithmonë për të. Edhe unë ju falenderoj për emisionin, më lutem takofshim.